Në ballafaqimin e tyre të fundit, njëri ishte në mandatin e tij të parë si president. Kam bërë më shumë në 47 muaj se sa ke bërë ti në 47 vite, tha Zoti Trump. Njerëzit ka nevojë për ndihmë, tha politikani me përvojë Joe Biden. Përballja 90 minutëshe ishte kaotike dhe me shumë ndërhyrje. Zëri i Amerikës pyeti disa votues mbi kujtimet e tyre nga ai debat. Ka kaluar kohë, thot Heidi Harden. Më kujtohet se Trump ishte shumë më mirë, thot Jeremy Lauren. Trump i posillej si një fëmijë i natshor, duke ndërprer atë vazhdimisht, dhe Bideni nuk e toleronte, thot Adam Bailey. Një shfaqje ngjashme politike pritet edhe të enjtën. Por mund të jetë pak më e butë për shkak të rregullave të reja. Në këtë debat, mikrofoni i kandidatit që nuk ka radhën për të folur do të jetë i mbyllur. Uroj të mos arrij deri aty, por nisur nga debati i fundit, është gjë e mirë, thot votuesi Chad Edelman. Një nga pjesët më të paharruara në debatin e vitit 2020 ishte kur presidenti të atëhershëm Trump ju kërkua të dënonte supremacistët e bardhë. Analistët thonë se ai u bëri një thirrje. Të dy kandidatët u pyetën nëse do të pranonin rezultatet e zgjedhjeve. Nëse janë zgjedhje të ndershme, jam 100% i gatshëm, por nëse shoh 10 mijëra fletvotime të manipuluara, nuk mund t'i pranoj, ishte deklarata e Zotit Trump. Do ta pranoj, edhe ai do ta pranoj, e dini pse? Sepse pasi të shpallet fituesi, pasi të numërohen të gjitha fletët e votimit, të numërohen të gjitha votat, përfundon gjithçka, ishte deklarata e Zotit Biden. That'll be the end of it. Pas humbjes së Zotit Trump, mbështetësit e tij sulmuan Kapitolin më 7 janar në përpjekje për të përmbysur rezultatin e zgjedhjeve. Analistët thonë se ky debat nuk do të ndryshojë bindjet e votuesve që kanë vendosur tashmë. Mbështetësit e Joe Bidenit nuk do të merren me gabimet e tij në të folur ose deklaratat e gabuara të tij me arsyetimin se ky është Joe Bideni, gjithmonë ka qenë kështu. Ngjashëm do të thonë edhe mbështetësit e Trumpit se ky është Trumpi, nuk mendon shumë para se të flasë, thot Peter Logue nga Universiteti George Washington. Ky votuesi pa vendosur e di se çfarë dëshiron të shohë në debatin e së enjtës. Më shumë dashuri që të na bashkoj, thot Ben Cox. Një debat i dytë mes kandidatëve për president është planifikuar për në shtator, por kjo varet nga mbarvajtja e debatit të parë të enjtën.